Përshëndetje ndërnës, vazhdojmë me mësimit për klasën e 9 nga lënda e matematikës. Për sot do shohim disa ushtrime, pra në lidhje me syprinë e sipërfaqes së prizmit. Detyra e parë thot: baza e prizmit të drejtë është një trekëndësh këndrejt, një katet i të cilit ka gjatësinë 4 cm, kurse kateti tjetër është 2 cm më i shkurtër se sa hipotenuza. Njësoj syprinën e prizmit në qoftë se lartësia e tij është e barabart me brinjën më të madhe të bazës. Atëherë, të dhënat janë: katetja A është 4 cm, ndërsa katetja tjetër është 2 cm më e shkurtër se sa hipotenuza, do të thotë C minus 2, dhe lartësia H është e barabart me gjatësinë e brinjës më të madhe të bazës. Atëherë, syprina e sipërfaqes së prizmit është e barabart me 2 baza plus mbështjellësi. Baza me që është katror, sipërfaqja e katrorit është e barabart me A herë bësuj për 2. Mirë por, këtu në mungon B-ja. Atëherën, në basë teoremi Pythagorës, njëherën, gjejmë C në katror, është e barabart me A në katror plus B në katror. Bëjmë zavendësimin, A në kemi 4 në katror plus B-ja është C minus 2 në katror, C në katror e barabart me 400 në katror 16, të kemi ndryshimin e katrorve, katrori në ndryshimit, falni, i pari në katror, C në katror, minus 2 fishit parit heri 2 të minus 4, C plus 4. I qesim pra i kalojmë të panjohërët në njëre në antë, C në katror minus C në katror plus 4, C e barabart me 16 plus 4 janë 20, C në katror minus C në katror thjeshtohet, 4 C ishte barabart me 20. C-ja prej këtu 20 të i për 4, 5 cm. Pra gjatësia e hipotenuzës është 5 cm. Atëherën, mund të gjenë gjatësin e katetës tjetër, që thame 2 cm më shkurt se sa më shkurt se sa gjatësia e brinjës më të madhe, që është në këtë rasin tërë, gjatësia e hipotenuzës, 5 minus 2, gjatësia e katetës tjetër del 3 cm. Atëherë mund të gjejmë sipërfaqen e bazës, zëvendësojmë A në kemi 4 herë 3 thuj për 2, 4 herë 3 12 thuj për 2, sipërfaqja e bazës është e barabart me 6 cm në katror. Sipërfaqja e mbështjellësit, kemi thonë logaritet me formulen me prodhimin e me perimetrin e bazës herë lartësia h. Perimetri i bazës me që kemi të bëj me trekëndësh këndrejt, perimetri trekëndëshit këndrejt është a plus b plus c, shumëzu për lartësia h është 5 cm. Zëvendësojmë 4 plus 3 plus 5 shumëzu për 5, 4 plus 3 plus 5 janë 12, herë 5 janë sipërfaqja e mbështjellësit është e barabart me 60 cm në katror. Atëherën, zëvendësojmë të formula kryesore, 2 herë baza, 2 herë 6, plus mbështjellësi 60, 2 herë 6, 12, plus 60, sipërfaqja është e barabart me 72 cm në katror. Detyra e dytë thotë, baza e prizmit të drejt është rëmbë, pra të kena paraqitë bazën e prizmit, një rëmbë, lartësia të cilit është e barabart me 5 rënë katrore e treshit. Kurse masa këndit të ngusht të ti është 60 shkallë. Njësos sipërfaqen e ati prizmi, në qose shuma e gjatësis së brinjës së bazës dhe gjatësis së lartësis është e barabart me 15 cm. Atëherën shënon të dhenët, lartësia h e barabart me 5 rënë katrore e treshit cm, këndi ngusht alfa 60 shkallë, dhe kemi shumën e gjatësisë së brinjës së bazës që është a, plus gjatësia lartësisë hë është 15 cm. Nëse ju kujtohet në klasën e 8, kemi thanë të trekëndë që këndrejt me këndët të ngushtë 60 dhe 30, si që shohim këtu në figurë, kemi të dhanën gjatësin e brinjës për balë këndit 60 shkallë. Atëherën, me teorem të Pythagorës, nëse brinjën për balë këndit 30 shkallë e shënojmë me x, atëherën
Brinja përball këndit të drejtës sa dy fishi I brinjës përball këndit 30 shkall. Dhe kemi 2x. Nëse zbatojmë teoremin e Pitagorës, atëherë kemi 2x në katror e barabart me x në katror plus 5 rënë katror e 3 në katror. 2x në katror janë 4x në katror minus x në katror e barabart me të ingresin në katror të dyja. 5 në katror 25 shëmzu për rënja 3 në katror është herë 3. 4x në katror minus x në katror janë 3x në katror e barabart me 75. X në katror është 75 pjestu për 3. X në katror 25 dhe x rënë katror 25 që është I barabart me 5 cm. Pra, kjo pjesë e një këto që e këna shënu me x është 5 cm. E dim që brinja për balë këndit të drejt është A. A-ja në këtë rastin tonë është sa dy fishi I brinjës për balë këndit 30 shkallë, 2x. Atëherë x-in me që e gjetme, a-ja dele barabart me 2 her 5, që është barabart me 10 cm. Nga këtë kushti këtu, a plus h e barabart me 15, me që a-në gjetme mund të gjem gjatësin e lartësis, prej këtu del h-ja 15 minus 10, h-ja 5 cm. Tash vazhdojmë e gjejmë veçmës si përfaqen e bazës dhe të mbështjellësit, mandej I zërënsojmë të formula kryesore. Si përfaqja bazës me që është rëmb, si përfaqja rëmbit është me prodhimin e gjatësisë së brinjës, a herë gjatësisë së lartësisë. Anë e kemi 10 cm, shumëzu për h-ja 5 rënë katrore 3, si përfaqja e bazës është e barabartë me 50 rënë katrore 3 cm në katror. Mbështjellësi është I barabartë me perimetrin e bazës herë lartësia h. Perimetri I bazës me që është rëmb, perimetri I rëmbit është 4a. Shumëzu për lartësia h5, zëvendësojmë edhe anë, 4 herë 10 herë 5, si përfaqja e mbështjellësit është e barabartë me 200 cm në katror. Pas I kemi gjetur edhe si përfaqen e bazës dhe të mbështjellësit, zëvendësojmë të formula kryesore 2 baza plus mbështjellësi. 2 shumëzu për baza është 50 rënja 3 plus mbështjellësi 200. 2 herë 50 janë 100 rënja 4 3 plus 200. Kjo nuk është gabim edhe të lehet edhe në këtë formë, por mund edhe të nxjerrim ndonjë faktor të përbashkët, ku në rastin tonë mund të nxjerrim 100 si faktor të përbashkët dhe ndërklapa mbeten rënja 4 3 plus 2 cm në katror. Detyra e tretë, kemi baza e prizmit të drejtë, katërfaqësor është trapez bara krahësh. Pra, këtu kemi të paraqitur bazën e apo trapezin bara krahësh, ndërsa bazat e ti kanë gjatësin 7 cm dhe 5 cm. Të njësoj syprina e prizmit, në qovë se lartësia e ti është 8 cm dhe në qovë se këndi ngusht I bazës është I barabart me 60 shkallë. Atëherë të dhënët janë këto, a-ja 7 cm, b-ja 5, lartësia h, 8 cm me një sus si përfaqë. Atëherë, si që ju kujtohet zbatimi teoremës së Pitagorit të trapezi bara krahësh, nëse tërheqim lartësinë, kjo pjesë një këto është a minus b sy për 2. Kjo është lartësia e trapezit, një kjo këndë një këto që kemi të dhënë e 60 shkallë, atëherë kjo pa tjetër du të jetë 30 shkallë, sepse kemi të bëjmë I tre këndësh kënd drejt. Atëherën, si përfaqja bazës, që është trapez bara krahësh, logaritet me formulën a plus b, sy për 2 her lartësia h. Si që shojmë lartësin h, nuk e kemi. Atëherë, një kjo pjesë një këto thame është a minus b, sy për 2, me që I kemi të dhanon a në dhe bën, mund të gjemë sa është I kjo pjesa e kësaj brinjë këto. Atëherë, 7 minus 5 suj për 2, 2 suj për 2 janë 1 cm ishë kjo pjesa një këtu, që gjindët për balë këndit 30 shkallë. Atëherë, brinja apo krahu të së është sa dy fishi I kësaj brinjës për balë këndit 30 shkallë. Qa do të thotë, këtë gjetme 1 cm, atëherë, gjatësia krahu të është 2 her 1 që është 2 cm. Ndërsa, brinja për balë
këndi 60 shkall është brinja për balë, këndi 30 shkall herë rënja katërore e treshit. Atëherë, kjo pjesë një këto kena na doli 1 cm, shumëzu për rënja katërore e treshit, pra gjatësia lartësisë së trapezit është rënja katërore e treshit cm. Atëherë mund të gjejmë sipërfaqen e bazës. Anë e kemi 7 cm plus bëja 5 cm, thuj për 2, krejt shumëzu për rënja katërore e treshit. 12 thuj për 2 shumëzu për rënja katërore e treshit, sipërfaqja e bazës del e barabart me 6 rënja katërore e treshit cm në katëror. Tash kemi për të gjetur sipërfaqen e mbështjellësit, që kemi thënë llogaritet me formulën perimetri i bazës herë lartësia h. Perimetri i bazës në detyrën tonë, baza thamë është trapez barakrahësh. Perimetri i trapezit barakrahësh është i barabart me a plus b plus 2c, krejt shumëzu për 8. Zëvendësojmë, 7 plus 5 plus 2 herë 2, krejt shumëzu për 8. 7 plus 5 janë 12, plus 2 herë 2 janë 4, krejt shumëzu për 8. 12 plus 4 janë 16, shumëzu për 8. Sipërfaqja e mbështjellësit është e barabartë me 128 cm në katror. Tani zëvendësojmë të formula kryesore sipërfaqes. 2 baza, 2 herë baza e 6 rënja katërore treshit, plus sipërfaqja e mbështjellësit 128. 2 herë 6 janë 12 rënja katërore e treshit, plus 128, si që thash edhe në detyrat më herët, kjo nuk është gabim edhe të lehtë në këtë formë, por mundet edhe koegziston mundësia të nxjerrin ndonjë faktor të përbashkët që në këtë rastin ton mund të nxjerrin një katërsh si faktor të përbashkët, mbeten 3 rënja katërore treshit plus 32 cm në katëror. Kalojmë te detyra e katërt. Prizmi i drejt ka për bazë trapezin barakrahësh, pra të njajtin si të detyra tjetër, baza e trapez barakrahësh, me brinj të bazës A 36 dhe B 20 dhe gjatësia e krahut 17 cm. Kena me njësu lartësin e prizmit nëse dihet sipërfaqja apo syprina e sipërfaqjes që është 2640 cm në katëror. Atëherën, të dhënës, si të shohim, kena me gjetë gjatësin e lartësis H. Sipërfaqja e bazit, pra, është e barabart me A plus B thuj për 2 herë lartësia H. Njëherën, të shohim që në mungon lartësia, gjatësia e lartësis së trapezit, që e gjemë formulen me teorem të Pythagorës, H në katëror, si që shohim në figurë, është katete, pra është hipotenuza në katëror, që në katëror, minus A minus B, thuj për 2, krejt në katëror. Bëm zavendësimin, 17 në katëror minus 36 minus 20, thuj për 2, krejt në katëror, 17 që në katëror është 289, minus 36 minus 20 janë 16, thuj për 2 janë 8, 8 që në katëror është 64. H në katëror dhe le barabart me 225, H-ja, rënja katërore 225 është 15 cm. Tani mund të gjenë sipërfaqen e bazës, zëvendësojmë 36 plus 20 thuj për 2, krejt shumëzu për 15. 56 thuj për 2 herë 15, 56 thuj për 2 janë 28 herë 15, sipërfaqja e bazës është e barabart me 420 cm në katëror. Tani kemi për me gjetë lartësin H, pra e gjem nga formula kryesore, duke nisur nga 2 baza plus mbështjellësi, sipërfaqen e kemi 2640 e barabart me 2 her baza na doli 420 plus mbështjellësi është i barabart me perimetrin e bazës her lartësia H. 2640 e barabart me 2 her 420 janë 840 plus perimetri i bazës. Perimetri baza me që është trapez barakrahësh, A plus B plus 2C, krejt herë lartësia H. 2640 e barabart me 840 plus zëvendësojmë
36 plus 20 plus 2 her 17 her lartësia h. 2640 e barabart me 840 plus 36 plus 20 janë 56 plus 2 her 17 janë 34 her lartësia h. 2640 e barabart me 840 plus pas I krymve primet është e barabart me 90 her lartësia h. Prej këtu, 90 h është e barabart me 2640 minus 840. 90 h është e barabart me 1800, lartësia h prej këtu dhe e barabart me 1800 thypër 90 që është e barabart me 20 cm. Kjo ishte e gjitha sa I përket kësaj ore, faleminderit në vëmendje, mirë takoshit në ore tjera.